Është e vërtetë, patjetër jam vënë në dijeni të këtij informacioni, ashtu siç isha vënë në dijeni të informacionit që këto vizita të kryera për qëllim në pretendimin e kontrolleve shëndetësore nuk ishin njoftuar as në Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve, as në Shërbimin e Kontrollit të Brendshëm të Burgjeve dhe kjo ka qenë arsyeja kryesore sepse unë menjëherë kam marrë vendimin për shkarkimin e drejtorit dhe nga ana tjetër, siç e përmenda më herët, i kam kërkuar Shërbimit të Kontrollit të Brendshëm të Burgjeve që të jenë të pranishëm në çdo IEVP, në çdo institucion të ekzekutimit të vendimit penal, pikërisht për të garantuar proaktivitet, për të garantuar evidentimin e këtyre situatave dhe për goditjen e tyre përpara se ato të përshkallëzohen. Sigurisht është një raport që po përgatitet, ka informacione ditore që përcillen dhe nga Shërbimi i Kontrollit të Brendshëm të Burgjeve, krahas komunikatës ditore që përcillet nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve dhe patjetër gjithë ky informacion që unë do do më vihet në dispozicion do t'i shërbejë dhe asaj çfarë unë përmenda më herët në funksion të bashkëpunimit gjithëpërfshirës si të institucioneve të zbatimit të ligjit, por edhe partnerëve tanë.